më kot, drejtuesit shqiptar e kanë përmendur si një nga rrisqet më të rëndësishme mungesën e fuqisë punëtore. Në Shqipëri ekziston një mungesë e fuqisë punëtore veçanërisht në disa sektorë caktuar, të cilët faktikisht mund të jenë sektore me oportunitete. Siç e përmendi dhe zoti Sheo më parë, sektori i teknologjisë, sektori i informacionit dhe veçanërisht sektori i BPO-ve pa business process outsourcing janë disa sektorë që nga vënat që ne kemi dhe nga sondazhet që kemi bërë janë rritje të vazhdueshme dhe eksportojnë rreth 70% të biznesit të tyre. Por nevoja në treg për talente në këto sektor është shumë e lartë për një arsye shumë fuqishme sepse talentet që janë prurje për këtë sektor sot konkurrojnë globalisht. Pra janë të rekrutuar në punë remote nëpërmjet kompanive që s'kan fare prezencë në Shqipëri. Kështu që ky sektor do ndihmuar sepse është një sektor që ka një mangësi shumë të madhe për fuqinë punëtore. Një sektor tjetër që ne do donim ta përmendnim dhe që paraqit shumë potencial për Shqipërinë është sektori i turizmit. Ne në turizëm po ballafaqohemi me mungesa të larta në të gjithë nivelet e strukturës së kompanive. Sot ne po marrim kërkesa nga hotelerit, nga qendrat rekreative për të sjell menaxher nga vendet jashtë Shqipërisë. Pra ka aq shumë mangësi në Shqipëri saqë ata nuk munden dot që të marrin kontrata me providerat që kanë jashtë Shqipërisë dhe të shërbejnë me burime njerëzore në Shqipëri. Po të mos thënë që ato shkolla hotelerie turizmi, të cilat janë shumë mirë të zhvilluar në Shqipëri, i kanë tashmë të rekrutuar që në vitin e fundit të shkollës ata që dalin nga këto shkollat profesionale. Pra ky do thoja unë është një problem i madh në Shqipëri, i cili duhet adresuar jo vetëm nga bizneset në kuptimin që ata të ndjekin strategji që të përmirësojnë brendin e tyre dhe të tërheqin këto talente, por edhe nga politikanët, nga institucionet politikë bërëse, në përmjet stimulimit të formave të ndryshme për të nxitur profesionet caktuara të cilat, unë e them me shumë siguri, mbas pak kohë, ne do jemi duke konkuruar me të huaj që do vinë a konkurojnë këtu në vëndin tërë.